Belgjika do të shprehë në qershor qëndrimin e saj për çeljen e negociatave, por kryeministri i këtij vendi thotë se mbështet integrimin në Gjermani. Günther Kirschbaum thotë se hapja e negociatave është një hap i parakohshëm, por sipas kryeministrit Rama reformat kanë patur rezultate konkrete. Komisioni i pavarur i kualifikimit vlerëson se gjyqtarja e gjykatës kushtetuese Altina Xhoxhaj nuk justifikon disa pasuri të saj në gjirin e Lalzit dhe në Tiranë. Për aftësitë profesionale, komisioni thotë se ajo ka probleme me disa çështje. Sekretari i përgjithshëm në Partinë Demokratike, Arben Ristani, u përgjigjet kritikëve për ndryshimet statutore në një intervistë për Klan. Ai thotë se dorëheqja e kryetarit që humb zgjedhjet ngelet një akt moral, por do të jetë antarësia që do ta votbesojë. Policia e Fierit nis të marrë në pyetje të gjithë personat që kanë qenë në konflikt me familjen Memo. Në listën e të dyshuarve janë edhe disa kushërinj të cilët pretendojnë prej vitesh një sipërfaqe toke që familja Memo thotë se ja ka dhuruar gjyshi. Komisioni Evropian pritet të ndryshojë kriteret mbi të cilat antarët përfitojnë miliarda euro nga buxheti i përbashkët. Një pjesë fondesh që shkonin për vendet e Europës lindore do t'u kalojnë vendeve të prekura nga kriza si Greqia dhe Italia. Me mbrëma, përshëndetje, mirë se vini në lajmet e orës 19:30 këtu në Klan. Do t'jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore deri në këto momente. Belgjika do të shprehë në qershor qëndrimin e saj në lidhje me çeljen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, por kryeministri i këtij vendi ka deklaruar në Tiranë se personalisht ishte një mbështetës i integrimit. Kryeministri Rama ka thënë ndër të tjera se reformat kanë patur rezultate konkrete. Edhe pse nuk dha një përgjigje të prerë mbi qëndrimin zyrtar që do të mbajë Belgjika për çeljen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë, kryeministri belg Charles Michel në vizitën e tij në Tiranë tha se renditet ndër mbështetësit e këtij procesi. Nuk mund të them tani një vendim zyrtar, por Belgjika do të shprehet në muajin qershor. Megjithatë, me shumë qartësi dhe vendosmëri, ne dëshirojmë të vlerësojmë përpjekjet e Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Vizita ime sot në Shqipëri nuk është rastësi. E pranova me kënaqësi ftesën për të dhënë nga ana e Bashkimit Evropian një sinjal miqësie, vlerësimi për përpjekjet e rëndësishme që janë bërë. Vetëm në mbledhjen e Këshillit Evropian do të komunikojmë vendimin e Belgjikës. Por do t'jap në ato tryez një mesazh vullneti mbështetjeje të përpjekjeve tuaja. Unë bëj pjesë ndër ata që mendojnë se duhen njohur përpjekjet e kryera. Edhe kryeministri Rama në konferencën e përbashkët për shtyp e rendit Belgjikën ndër vendet që e mbështesin çeljen e negociatave të antarësimit. E kam falenderuar kryeministri Michel për mbështetjen e tij dhe që vendi i tij i jep Shqipërisë. Kryeministri Michel vlerëson rezultatet e reformave të ndërmarra në Shqipëri, ndërsa veçoi përpjekjet e qeverisë për të ndalur emigracionin ilegal. I pyetur nga gazetarët belg nëse ka vend për të qartësuar qëndrimin për Shqipërinë e Madhe, në frëngjisht Rama thotë se vetmja gjë që i përshtatet mbiemri e madhe kur vjen fjala tek shqiptarët është Europa. Dua të theksoj një gjë me forcë kur vjen fjala tek ardhmja e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Është Europa e Madhe me shqiptarët brenda, kudo ata jetojnë. Pyetjes nëse do të ishte i gatshëm të ndërmerrte një tur lobimi së bashku me Lulzim Bashën për të bindur vendet anëtare që të mbështesin çeljen e negociatave, Rama i përgjigjet shkurt. Patjetër do të ishte vërtet një gjë shumë e vlefshme nëse ajo do të ndodhte. Ditën e martë, Tiranën e viziton dhe presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk, ndërsa të mërkurën, kryeministri Rama dhe ministri i jashtëm do të priten në një takim nga kancelaria Merkel. Mbështetja e Gjermanisë në këtë proces është kyç për vendimarrjen e Këshillit Evropian në qershor. Deputetët gjerman kanë kërkuar ngritjen e një grupi pune për të vlerësuar nëse duhen hapur negociatat e antarësimit me Shqipërinë. Kreu i Komisionit për çështjet europiane në Bundestag, Günther Kirschbaum, thotë se hapja e negociatave është e parakohshme pasi korrupsioni dhe krimi i organizuar në Shqipëri janë në nivele problematike. Kreu i Komisionit për çështjet europiane në Parlamentin gjerman, Günther Kirschbaum, e cilëson si të parakohshme hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë. Përmes një postimi në Facebook, ai thotë se koha nuk është maturuar ende. Momentalisht hapja e negociatave të antarësimit me Shqipërinë është e parakohshme. Kirschbaum ka postuar në profilin e tij edhe një shkrim të një të përditshmeje gjermane, në të cilën ai flet me kritika për krimin dhe korrupsionin. Mbi të gjitha, niveli i lartë i korrupsionit dhe krimit organizuar është problematik. Në shkrimin e gazetës gjermane citohet dhe deputeti social kristian Florian Hahn,
i cili ka kërkuar ngritjen e një komisioni me deputet të shumicës qeverisëse në Bundestag për të vlerësuar nëse Shqipëria i përmbush kriteret për hapjen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Han shprehet se nuk do të ketë asnjë lëshim politik. Qëndrimet kritike të deputetit Kristian Demokrat Günther Kirschbaum pas rekomandimit të komisionit për çeljen e negociatave shkaktoi polemika të ashpra në Tiranë. Kryeministri akuzoi Lulzim Bashën se të njëjtat akuza i ka përkthyer në gjermanisht dhe i ka çuar në Berlin, duke dëmtuar kështu Shqipërinë, ndërsa kreu i demokratëve tha se qeveria ka nxitur sulme të ulta në media ndaj kryetarit Komisionit të Çështjeve të Bashkimit Evropian në Parlamentin Gjerman, vetëm përse ai thotë të vërtetën mbi realitetin shqiptar. Komisioni i pavarur i kualifikimit thotë se gjyqtarja e gjykatës kushtetuese Altina Xhoxhaj nuk justifikon disa pasuri të saj në gjirin e Lalzit dhe në Tiranë dhe disa dalje të saj jashtë territorit të vendit. Për aftësitë profesionale komisioni ka arritur në përfundimin se ajo ka probleme edhe me disa çështje të cilat janë shqyrtuar prej saj. Altina Xhoxhaj, gjyqtare e gjykatës kushtetuese, duket se do të jetë viktima e radhës së vettingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka zhvilluar një seancë dëgjimore me të, ku ka argumentuar se ajo nuk justifikon pasurinë. Sipas hetimit të thelluar nga KPK-ja, gjyqtarja kushtetuese nuk justifikon një sipërfaqe trualli në gjirin e Lalzit. Në këtë zonë Xhoxhaj ka një apartament me truall 221 metra katror dhe nuk justifikon 100 metra katror të truallit. Një apartament në Tiranë 101 metra katror për të cilin Xhoxhaj thotë se e ka bler bashkëtuesi i saj dhe e ka futur dhe atë në pronësi, nuk justifikohet as nga pagesat e bashkëtuesit të gjyqtares. Po ashtu bashkëtuesi mban shumë para kesh jashtë sistemit bankar. Një tjetër shkelje që ka gjetur komisioni është një çështje gjyqësore e vitit 2001. Babai i Altina Xhoxhaj ka qenë në trupën e gjykatës së apelit që ka shqyrtuar një çështje, ndërsa ajo vetë ka qenë relatore kësaj dosje në kushtetuese. Sa i përket aftësive profesionale, Xhoxhaj ka patur probleme me disa vendime të cilat i ka dhënë jashtë afateve kohore. Gjithashtu nuk justifikohen edhe disa dalje jashtë vendit, këto të konfirmuara nga sistemi Teams. Vendimi për Altina Xhoxhaj do të merret në datën 25 prill në orën 11. Deri tani KPK ka nxjerrë jashtë sistemit të drejtësisë Fatos Lulon, gjykatës i kushtetueses, Besim Trezhnjevën, gjyqtari i gjykatës së apelit Durrës dhe prokuroren e Shkodrës Besa Nikasani. Arsyeja është e njëjtë për të gjithë, nuk justifikojnë pasurinë e tyre. Falimenti i papritur i kompanisë së tregtimit të karburanteve Gulf është duke u hetuar nga organet tatimore. Këtë ka konfirmuar ministri Damian Gjiknuri, i cili kërkon që përgjegjësit të vijnë përpara drejtësisë. Autoritetet hetimore janë duke ndjekur rastin e skemës së mashtrimit të përdorur nga kompania San Petroleum Albania në logon e Gulf, e cila ka shitur mijëra litra naftë me tollona kompanive dhe konsumatorëve, duke mbyllur dhe shitur më pas pikat e karburanteve me emrin e saj. Nisjen e një procesi hetimor ndaj Gulf e ka njoftuar edhe ministri Damian Gjiknuri, i cili tha se vetë qeveria është duke ndjekur me imtësi ecurinë e hetimeve, duke shpresuar që përgjegjësit do të dalin shumë shpejt përpara drejtësisë. Ministria ka vetëm kontrollin teknik të cilësive të produkteve. Kështu që nuk është rasti i parë që ka kompani të cilat falimentojnë, mashtrojnë histori të tilla si këto. Që nga kjo pikpamje, organet hetimore, se janë ato që po e ndjekin, dhe organet tatimore, të cilat po e ndjekin me imtësi ecurinë e këtij procesi dhe ne shpresojmë që shumë shpejt përgjegjësit të dalin përpara drejtësisë. Deri tani janë 10 rakallëzime në policinë e shtetit nga blerës së mashtruar me tollonat e naftës, të cilët sot kanë në dorë vetëm letra pa vlerë. Askush nuk njoftoi mbylljen e kompanisë, ndërsa administratori i saj ka bërë kërkesë për dorëheqje që në datën 9 prill të këtij viti, ndërsa Gulf vijoi të tregtonte tollona me çmim 40% më të lirë. Firma rezulton debitore në masën e 300.000 eurove, edhe ndaj drejtorisë së tatimeve për mospagesën e TVSH-s dhe sigurimeve shoqërore ndaj punojësve. Tatimet kanë ngrirë asetet e saj. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani është përgjigjur kritikëve në lidhje me ndryshime statutore që do t'i kalojnë për votim kuvendit kombëtar të dielën. Në një intervistë që ka dhënë për televizionin Klan, ai thotë se dorëheqja e kryetarit në rast të humbjes së zgjedhjeve mbetet një akt moral, por do të jetë antarësia që do ta votbesojë atë përmes parimit, një antar, një vot. Statuti i ri i Partisë Demokratike nuk arriti t'i qetësoj kritikët e Lulzim Bashës, të cilët kërkuan kufizimin e mandatit të kryetarit kur ai humb zgjedhjet. Por sekretari i përgjithshëm Arben Ristani thotë se ndryshimet e reja janë bazuar mbi modelet e CDU-s gjermane dhe konservatorëve anglez.
duke ja lënë antarësisë përmes një antar një votë të drejtën për ta votbesuar apo jo një kryetar, qoftë ky edhe humbës. Shkarkimi i tij bëhet me propozim të gjysmës së Këshillit dhe me miratimin e Kuvendit Kombëtar. Por kritikët kishin kërkuar që kryetari në rast humbje të mos ketë drejtë të rikandidojë. Dorëheqja nga pozicioni është një akt moral, është një akt personal, duke kujtuar qoftë dorëheqjen e zotit Berisha apo më përpara të zotit Nano, në përgjithësi në partitë e djatha nuk ka kufizime të tilla në statute. Kryetari do të kalojë në filtrin e antarësisë mas 4 vjetëve përsëri. E gjithë antarësia pret që PD-at sigurisht të marrë pushtetin sepse ai është destinacioni të gjitha partive që janë shtetformuese. Në rast se kryetari çon në humbje, antarësia nuk e voton mas 4 viteve. Ristani shpjegon edhe ndryshimet në kryesi. Forumi i cili nuk do të ketë më 57, por 27 antar. Ai mohon përjashtimin e figurave aktuale, pasi të gjithë mund të jenë pjesë e garës. Do të jetë dhe një trup prej 15 vjetësh që do të zgjidhen nga Kuvendi Kombëtar. Dhe në këtë trup sigurisht që mund të ketë propozime për të qenë këto figura të Partisë Demokratike të jenë përsëri pjesë e kryesisë. Do të varet nga propozimet. Propozimin për antarësinë e kryesisë nuk e lëm vetëm në diskrecionin e kryetarit të partisë, por dhe në mundësinë që 15% e firmave të Këshillit Kombëtar të kërkojnë propozime alternative me ato të kryetarit për të qenë pjesë e kryesisë. Sekretari i përgjithshëm i Demokratëve refuzon të flasë për emra të përveçëm kur pyetet për rikthimin e Josefina Topallit në Këshillin Kombëtar dhe thotë se më shumë se sa emra të rëndësi kanë parimet. Statuti është statuti i Partisë Demokratike, nuk lidhet me emrat. Dhe ishte shumë e drejtë që dhe kryetarët të kuvendit të Partisë Demokratike të jenë përsëri automatikisht antarë të Këshillit Kombëtar. Ishte një propozim racional, një propozim i drejtë që u pranua dhe u vendosën në statut. Vetë nënkryetaria e Demokratëve Topalli tha se një përcaktim i tillë ka qenë në statutin e Partisë Demokratike. Të paktën në 2 çështje, ato për përfshirjen në Këshillin Kombëtar të ish-kryetarëve të kuvendit, si dhe për të kurrjen e numrit të antarëve të kryesisë. Duket se grupi i punës e ka parë të udhës që të shkohet tek përcaktimet statutore në kohën kur PD-ja drejtohej nga Sali Berisha. Në 19 vite e 6 muaj burg ka dhënë gjykata e krimeve të rënda për 4 pandeurit e dosjes Treplova, të cilëve ju sekuestrua një sasi e madhe kanabis, e cila dyshohet se i përkiste grupit të vëllezërve Habilaj. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar me 19 vite e 6 muaj burg 4 të pandeurit e dosjes Treplova. Ata akuzohen për kultivim të lëndëve narkotike në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Konkretisht është dënuar me 6 vite heqje lirie Tauland Haxhiraj, 5 vite e 4 muaj shkëlqim Koçiaj dhe Marios Bajrami, ndërsa 2 vite e 8 muaj burg u dhan për Gjovalin Bacon. Të gjitha akuzuarit përfituan uljen e dënimit me 1/3 për shkak të gjykimit të shkurtuar. Këta persona u arrestuan në tetor të vitit 2016, ku pas një ndërhyrje të policisë në Treblov në Vlorë u sekuestruan 2.4 ton kanabis dhe u shkatëruan disa parcela me mira rrënjë. Sipas prokurorisë, këto parcela ishin pronë e vëllezërve Mojsi Artan dhe Florian Habilaj. Ndër personat e përfshirë ishte edhe oficeri i policisë Renato Avdyli, i cili ende nuk është arrestuar. Është arrestuar në flagrancë një polic i burgut të Fierit pasi gjatë kontrollit fizik që i është kryer ka rezultuar se kishte lëndë narkotike. Arrestimi 48 vjeçarit Adrian Haxhia u kryen nga Drejtoria e Shërbimit Kontrollit Brendshëm në sistemin e burgjeve në Ministrinë e Drejtësisë. Ndalimi i tij u bë pasi gjatë ndërimit të trupës policore atij u gjetë fshehur lënda narkotike, e cila dyshohet se do t'i çohej një të burgosurit. Pas atentatit me tritol në Fier, policia është duke marrë në pyetje të gjithë personat që kanë qenë në konflikt me të plagosurin Ervis Memo dhe familjen e tij. Dyshimet e para lidhen me pronësinë e një toke e cila ishte dhuruar nga gjyshi. Policia e Fierit ka nisur të marrë në pyetje të gjithë personat që kanë qenë në konflikt me familjen e Ervin Memos, i cili raprei një atentati me tritol në natën e së shtunës në Fier. Të dyshuar janë disa kushërinj të largët të tij që prej shumë vitesh pretendojnë një sipërfaqe toke të dhuruar nga gjyshi në periferi të Fierit, e kthyer në Vreshta. Kjo pronë ka shkaktuar konflikte të vazhdueshme mes palëve deri në hapjen e proceseve gjyqësore, që para 15 viteve. Grupi hetimor ka nisur marrje në pyetje të shumë personave, kushërinj e të njohur të Ervin Memos, por ende nuk ka arritur tek autori që vendosi eksplozivin në makinën e tij.
38 vjeçari aktualisht është në spital jashtë rrezikut për jetën. Ai hyri në makinë për ta lëvizur atë nga parkimi dhe eksplozivi ishte në sediljen e pasagjerit. Mjetit i Benz kishte kohë që ishte lënë në atë vend poshtë banesës, pasi Memo e kishte nxjerrë në shitje. Shpërthimi që besohet se u bë me telekomand ishte aq i fuqishëm saqë banorët e Fierit qëndruan tër natën jashtë. Zjarri i cili ra një ditë më parë në ambientet e një fabrike riciklimi duket se nuk është shuar. Banorët kanë ndjerë erë të rënd gjatë natës, por në anën tjetër në zonë nuk është dukur se ka patur prani nga ana ekspertëve të shëndetit publik apo të agjensisë mjedisit. Një ditë pas djegjes së fabrikës së riciklimit të mbetjeve Everest në Kashar, disa vatra mbeten ende aktive, ndërsa zjarfikësit po vjojnë mbajtjen e saj nën kontroll me ujë dhe me shkum. Era e tymit që u lëshua nga djegja e materialeve plastike u ndi edhe gjatë natës. Po era ndihet, tym plot. Edhe bjes, kishte tym, më shumë se gërdet. Na ndihmoi shumë se frini era këtej. Zona nuk është inspektuar as nga ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik dhe as nga ata të mjedisit. Jashtë kameras Arben Luzati, shef sektori në Institutin e Shëndetit Publik, thotë se është agjencia e mjedisit ajo që duhet të kërkojë inspektim të nivelit të ndotjes. Sipas tij, në kushte të tilla duhet të jenë vetë banorët që duhet të marrin masa. Vështirësi frymare, mund të ketë teshtime, lot në sy. Këto janë simptomat kryesore. Këtyre i rekomandohet që do të qëndrojnë sa më larg kësaj zone, këtij perimetri dhe mundësisht të mos hapin dritaret e zyrave ku punojnë, e banesave ku jetojnë të jenë të mbyllura. Sa më pak kontakt me të ajër të ndotur. Ende nuk ka një prollogaritje të dëmeve të shkaktuara nga flakët. Dyshimet e hetuesve janë orientuar në pistën e një zjarri aksidental për shkak të luhatjes së tensionit, por nuk përjashtohet mundësia e zjarrit të qëllimshëm. Vjen të shohim të tjera lajme. Presidenti serb Aleksandar Vučić thotë se vendi i tij nuk ka mbështetje ndërkombëtare sa i takon çështjes së Kosovës për shkak të gabimeve politike, të cilat janë kryer në të kaluarën. Serbia nuk beson tek platforma e Kosovës lidhur me negociatat në Bruksel. Presidenti serb Aleksandar Vučić në ditën e ushtrisë serbe ka thënë se duhet menduar për të ardhmen e vendit pavarësisht qëndrimeve të ndryshme. Ai ka thënë se nuk ekziston një mbështetje ndërkombëtare për Serbinë dhe në 90% të takimeve ndërkombëtare gjithmonë flitet për Kosovën. Nëse pristin mbështetje dhe mirëkuptim të ndërkombëtarët, unë dyshoj në këtë, pasi ata nuk e kuptojnë pozitën tonë. Zgjidhja për Kosovën është e vështirë pasi sipas presidentit serb nuk ka asnjë gatishmëri tek shqiptarët për kompromis. Nuk jam i sigurt se sa shoqëria serbe e kupton se ne kemi humbur në vitin 1999 dhe kemi patur politika katastrofike që nga viti 2004 deri në 2011 dhe tani po paguajmë çmimin. Nëse askush nuk guxon ta thotë e them unë këtë, por kjo nuk kupton që dikujt i takon e tëra, edhe ajo që nuk i ka takuar kurrë, e ne të mos kemi as atë që ka qenë gjithmonë e jona. Unë jam gjithmonë për kompromis. Serbia ka ndarë 600 milion euro për ushtrinë e saj, një angazhim për paqe dhe stabilitet në rajon dhe jo gar armatimesh. Idro Seferi, TV Klan Beograd. Në takimet që ka patur me përfaqësues të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe të Bankës Botërore në Washington, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko ka nënvizuar se vendi ynë ka një rritje të qëndrueshme ekonomike. Rritja ekonomike në vend është drejt zhvillimit pozitiv të qëndrueshëm. Në një takim me përfaqësues të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore në Washington, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko tha se zbatimi i politikës monetare stimuluese ka mbështetur rritjen e ekonomisë, të punësimit, të pagave si dhe të inflacionit. Ruajtja e stabilitetit të çmimeve mbetet objektivi kryesor i Bankës së Shqipërisë. Sipas Sekos, nxitja e kreditimit dhe vijimi me planin e masave për reduktimin e kredive me probleme ka bërë që këto të fundit të ulja në vlerën 13.2% në dhjetor të vitit 2017. Për Bankën e Shqipërisë, përdorimi i monedhës kombëtare si dhe përmirësimi i efektivitetit të politikës monetare dhe ulja e rreziqeve për stabilitetin financiar dhe politikën fiskale kërkon një bashkëpunim më të ngushtë me institucionet e tjera në vend. Nga ana tjetër, përfaqësuesit e lartë të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore vlerësuan pozitivisht politikën e ndjekur në zhvillimin makroekonomik dhe stabilitetin financiar të vendit. Për të tërhequr investimet e huaja, përfaqësuesit e FMN-s theksuan se Shqipëria duhet të përfitojë nga trendi i rritjes ekonomike, stabiliteti dhe sistemi i sigurt financiar.
Komisioni Evropian pritet që t'i ndryshoj kriteret mbi të cilat vendet anëtare përfitojnë miliarda euro nga buxheti i përbashkët. Një pjesë fondesh të cilat shkonin për vendet e Europës qendrore dhe lindore do i kalojnë shteteve të cilat janë goditur nga kriza, ku bën pjesë Greqia, Italia dhe Spanja. 10 miliarda euro nga fondet e Bashkimit Evropian për zhvillimin e vendeve të Europës qendrore do të shfrytëzohen për të ndihmuar shtetet në krizë të eurozonës. Sipas Financial Times, Komisioni Evropian po harton projekt buxhetin e ri për periudhën 2021-2027, që pritet të prezantohet në maj. Aty parashikohet reformimi i buxhetit të Bashkimit Evropian, në bazë të cilës fondi prej 350 miliard eurosh do të përdoret tani për vendet e Europës jugore si Greqia, Italia, Spanja dhe disa rajone të jugut të Francës. Fondi i krijuar mbi parimet e tashtëquarës politike e kohezionit u krijua për të ndihmuar anëtarët më pak të zhvilluar të Unionit, siç ishin ato të Europës qendrore, që u antarësuan në blok në vitin 2004. Fondi ndihmon te këto vende për të arritur standardet ekonomike të shteteve të zhvilluara të Bashkimit Evropian. Financial Times thotë se shpërndarja e fondit tani nuk do të bazohet më tek prodhimi i brendshëm bruto për frymë i vendeve anëtare. Si kriter bazë në buxhetin e ri merret niveli i papunësisë, arsimimit, migracionit dhe inovacionit, që i përshtatet vendeve të jugut të Europës. Kabinat të cilat shpërndajnë energjinë elektrike tashmë do të kenë një matës smart i cili tregon në kohë reale konsumin e energjisë njëkohësisht edhe ngarkesën e linjave. Ky është investimi i parë i cili është kryer në zonën e kryeqytetit. Kompania e shpërndarjes së energjisë ka nisur aplikimin e sistemit të monitorimit online të gabinave elektrike. Investimi i parë është bërë në zonën e qendrës së kryeqytetit, që pritet të reduktojë ndjeshëm ndërprerjet e energjisë. Në kohë reale punojnësit e OSHS do të shohin ngarkesën që ka rrjeti e do të balancojnë shpërndarjen e energjisë në mënyrë që të mos krijohen defekte. Kjo mas për ministrin Damian Gjiknuri do të ulë më tej edhe nivelin e humbjeve. Gjitha këto investime ju shikoni këtu janë shumë të domosdoshme, pasi kontrollojnë flukset, menaxhojnë më mirë energjinë, menaxhojnë më mirë humbjet. Monitorimi online do të shtrihet më pas edhe në qytete të tjera të vendit, ndërsa këtë vit do të përfshihen 250 kabina të kryeqytetit. Do të vazhdojë të zgjerohet në Durrës, Vlorë, Shkodër dhe në Elbasan, qytetet kryesorë. Ulet numri i defekteve, ulet numri i ndërprerjeve, ruhen pajisjet nga defektet që mund të ndodhin. Kabinat e lidhura online do të kenë matën smart, i cili do të ofrojë bilancin e energjisë në kohë reale. Hapësira zero është ekspozita me të cilën Tirana do të prezantohet në Bienalen e Venecias. Koncept ideja është prezentuar nga Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro dhe nga kryebashkiaku Erion Veliaj. Në një hapësirë prej 135 metra shkatror në Bienalen më të rëndësishme të arkitekturës së kohës, atë të Venecias, Shqipëria propozohet kritikës artistëve vizitorëve të zakonshëm dhe jo nga e gjithë bota me hapësira zero. Pavioni përveç anës artistike është mbulltyra e saj që ndodhet në katin përdes së Shqipërisë, por më e shëmfishuar në Tiranë. Arsye kjo që çoi edhe në bashkëpunimin dhe bashkëfinancimin e tij nga Ministria e Kulturës dhe Bashkia e Tiranës. Jep hapësirë katit përdes, atje ku ndodh gjithçka, atje ku është Tirana jon me zhurmë, me ndryshim, pa zhurmë, me imazhe, me zërin e njerëzve që çdo ditë jetojnë. Ky është një moment fantastik që të grushtojmë mbi peshën tonë. Edhe të tregojmë që po, atë që nuk e kemi në infrastrukturë e kompensojmë me një kulturë edhe me disa gjetje shumë origjinale si grupi juaj. Ideja do të përcillet tek vizitori duke aktivizuar tek ai 3 shqisa. Është vizuale nëpërmjet ngjyrave, është tingulli i qytetit shprehur në një mënyrë artistike, nuhaturit, të prekurit dhe të ndjerit brenda një hapësire. Qytetari është një protagonist shumë absolut në jetën e përditshme të qytetit. Nga 26 maj, Binaria e Venecias hapet. Objektivi është që ekspozita të bëhet shëtitëse si një formë alternative prezantimit të vizitorëve të huaj me Shqipërinë. Është ndarë nga jeta në moshën 95 vjeçare Liri Belishova, pjesëmarrëse në luftën për çlirim, drejtuese pas viteve të parë të çlirimit e më vonë e ndëshkuar nga regjimi si një ndër kundërshtarët më të rreptat e Enver Hoxhës. Ishte nga të vetmet që pas viteve 90 kërkoi ndjesë për krimet e regjimit komunist.
Dhe së fundmi flasim për sportin, asnjë gol deri në këto momente nuk është shënuar në sfidën kryesore të javës së 30 në përballjen mes Partizanit dhe Skënderbeut në takimin që po luhet në Tiranë. Deri më tani më kërkues janë shfaqur vendasit. Teqja është treguar i vëmendshëm, duke ndaluar goditjet e kundërshtarëve. Një sukses i Partizanit do ta kthente në vendin e tretë, ndërsa ai Skënderbeut do të thellonte diferencën me ndjekësin më të afërt Kuksin. Ky edicion informativ përfundon këtu të nderuar teleshikues, por mos harroni takimin në spektaklin në Kurthin e Peter Pan mbrëmjen e sotme në Klan.